përfacuës të fondacionit shëj i zajt të Emirateve të Bashkura Arabe, kanë qëndruar një një vizit zyrtare në Kosovë. Për gjatë disa ditve të qëndrimit, kanë vizituar një sër projekte të cilat janë realizuar nga kjoj fondacion, si dhe projekte të reja me Barsin Islamet të Kosovës. Filëmisht kjoj delegacion u përrit nga kuretari Barsin Islamet të Kosovës, Miftiju Naim Tërnava, ku diskutuan për mundësit e reja të bashkëpunimit. Ky delegacion nga Emiratet e Bashkuara Arabe, së bashku me drejtoren e shoqatës humanitare Bereqeti Bexhet Ajvazi, vizituan spitalin e pediatrisë Sheikh Fatima. Ku pritën nga zëvendës drejtori që ku kësë, Osman Hajdari, si dhe nga drejtoresha e klinikës e pediatrisë Violeta Greqevci. Për facusit e fondacionit, fëmijëve pacientë të shtirë në këtë klinikë u dhruan vëshmbathje dhe produktet të ndryshme. Gjat takimit me zëvendës drejtorin e Çukuks dhe drejtorishën e klinikës u diskutua për nevojat e klinikës, si dhe për mundësinë e përmirësimit të kushteve për trajtimin e pacientëve. Ne shpresojmë që kjo vizitë të ketë rezultate pozitive për Republikën e Kosovës. Jemi shumë të gëzuar që jemi këtu dhe me të vërtet po ndihemi mirë. Pritja e afërt vëllazërore që po na bëhet këtu tregon shumë për ne. Ne do të shikojmë që edhe në të ardhmen të jemi të bashkuar me projekte të ndryshme. Drejtoresha e klinikës Violeta Grajqevci falendroj për bashkëpunimet që kanë pasur në ndërtimin e klinikës, si edhe me pas i njohu mësaferet me punët që kryen në këtë klinikë, po ashtu u dakurduan që të bashkëpunojnë edhe më tutje në sielën e pajisive të ndryshme për këtë klinikë dhe klinikat të tjera. Shpresoj që këtë bashkëpunim të vazhdoj edhe më tutje, për të plëcuar nevojat e këtyre fëmive që të shërojmë edhe të i, i trajtu mashtu si shduhet. Po ashtu gjatë qëndrimit në Kosovë, ky delegacion vizitoi edhe marketin humanitar të Bereqetit në Prizren, familjet me kushte të rënduara ekonomike në Drenas, si dhe vizita të tjera në Kosovë.